Çka na duhet për krem djathi? Një litër qumsht, një lëng i limonit që kemi me shtrydh, edhe një lugë uthull molle. Do me thonë, a dallohet shija e limonit dhe uthullës në? Realisht nëse dojmë me bu vetëm për ëmbëlsira që e përdorim krem djathin, ose dojmë me lënë të ëmbël, për shembull dikush që preferon krem djathin me reçel, atëherë e fermentojmë vetëm me limon. Po, nëse dojmë me bu për ushqime, që mujmë me ashtu ushqime, për shembull, unë e praktikoj speca turshi, pak lëngë të specave, edhe i qes krem djath dhe buhet ajo lëngë me speca. Na unë të dhe. Do më thonë që mujna me ungër si salot, e kupton kështu të Na në katun i thojmë lëngë me speca, ju nuk i thojmë salat qasojna. Salat të dush me ungër kështu. Na në katun i thash, unë nuk e di për juve. Ideja është me ungër me lëngë me sfengji. E me ngji pak.